Jo, po më thot jetë shmëndur. Foto tjetër të lëre? Okej. Po s'është ky? Në fakt e ka një vë. E njeh të vesh, është trendy guy. Ka një vë aty në vesh. Ti mund të jesh e lidhur me atë. E njeh? Mos ta hapi foton? E njeh? Kush është? Është ky dashuria? I ngjan pak fazë, ai ka një vë. E ka një vë? E ka, e ka. Okej, hapi foton? Kush është vërtet? Mozi. Çonka. Ha? Mo çfarë raporti kemi me Mozin? U lidhet ti apo s'as Mozi? Po çai keni këto? Pse dëgjoj? Po të pyet. Pse dëgjoj? E para njëherë u kam deklaruar që jam e lidhur. Dy gjëra janë të rëndësishme për ty. Ti je e lumtur 1, ti je me Luizin 2. Edhe të dytën. Të je me Luizin 2. Bravo, këtë të para liçe fare. Kjarën, mos haro Kjarën. Mos haro Kjarën, begeni se ti e para. Bëj ti një mesazh asaj, s'ka problem. Po pse se bën po se bën një hap ti. Shkoj një sekond, shkoj po shtëpis Kjarës. Bëj një mesazh asaj, shkoj po shtëpis Kjarës. Do ta thyesh, do ta thyesh. Bëj një mesazh, shkoj po shtëpis. Një sekond do ti flas për Kjarën o burr. Shkoj po shtëpis asaj. Bëj një mesazh një gjë. Aty tek bli bukën aty ku e blen ajo uara se si thua. Kjo është asesisht koincidencë kjo gjë është. Ne do ta diskutoja me një njerëz se si ta bëj, po m'pëlqen mendimi jot. Po, këtë njerëz ti e ke përpara, e ke pas gjithë tjetër përpara. Po nuk ja dëgjove kur më ndjen. Okej. Okej. Për vetë saj, sepse ne besoj se me Efin po e mbyllim avash avash, se Efi për të dashurin sa tha, thjesht na tha që është e lidhur, sa tha. Por vetëm ju të pajtoheni, se ne jemi okay. Vetëm ju të dy të pajtoheni. Po nuk kemi zënë. Po, a nuk keni zënë, do rim rahat. Po, rim rahat. Rishet, rishet. Mos më shiko kur, mos më shiko kur iki. Ef. Ska qënë. Regjia më thotë të kufje sa idiot që je. Okej, shumë lezetshëm. Gënjen, po gënjen, sepse nuk po i thotë gjë, se dëgjoj dhe unë. Ef, je ti ajo që do t'i ngjash Elvanës, apo Elvana aty? Elvana me thënë të drejtën. Elvana aty? Elvana aty? Elvana... O sa port kanë këta të bigu të fletë për Elvana në kësho, Elvana, o?